Roma, përshëndetje teleshikues të nderuar. Ju përshëndes drejt për drejt nga studioja e radio dhe televizionit Mitrovicës, këtu në emisionin Rapsodia Folklorike me në Odën e Shahirave. Kjo është emisioni fundit për këtë vit, pra për vitin 2013, është pra viti i 6 të cilën Rapsodia Folklorike tani e mban emisionet. Kanë mbetur edhe 2-3 ditë pra për këtë vit, të cilin do ta lëm dhash zotit që viti tjetër të na sjell më shumë suksese edhe shëndetet gjitha të mirat në jetë. I përshëndes edhe musafirët e mi këtu, të cilët i kam musafirën nderit pra sonte që do ta përmbyllin edhe emisionin e Rapsodisë Folklorike për vitin 2013, pra Hamdi Dekaj me grupin nga Istoku, mirë se keni ardhur. Së bashku me Hamdi Dekun është edhe Milaim Lapi, i cili është me sharti këtu. Milaim, mirë se ke ardhur Mitrovic. Liredon Agjiaj me harmonik, Lil, mirë se ke ardhur. Tezaku jem Isov Gashi, Isov, mirë se ke ardhur. Edhe Nezmet Dini, pra, nga Sirigona, pra, me Def. Edhe njerë, mirë se keni ardhur. Respekt për pjesëmarrjen e emision. Hamdi, disa fjallë. Faleminderit. Po. Faleminderit. Si. Faleminderit. Teleshikues të nderuar, kur është puna tek transmetimi i programit të Radio Televizionit Mitrovicës, t'ju kujtoj se Televizioni Mitrovicës dhe Rapsodia Folklorike transmetohet edhe në diaspor përmes IPTV-s, pra në tërë botën mund të shikohet, dhe është Diaspora TV dhe TV Albit. TV Albit mund, programin e TV Albit mund të shkarkoni edhe në celularët e juaj, në iPad, iTouch, në kompjuterat e juaj dhe të shikohet në tërë botën, pra Televizioni Mitrovicës. Natyrisht edhe sistemet kablovike të Post Telekomit Kosovës, IPKOS dhe Kujtesës, edhe ata mundësojnë që pra Televizioni Mitrovicës shikohet në 99.9% të teritorit Kosovës. Sot ishte dasht të ishte edhe Ymer Sefa së bashku me Osman Sefen si musafir të nderit, por për shkaqe personale ata sonte nuk mund vinë në Televizionin Mitrovicës, po unë e kam për detyrë t'ju përcjelli pra përshëndetjet e tyre për gjithë juve teleshikues të nderuar dhe natyrisht të gjithë rapsodet të cilë anë mban na shikojnë Rapsodin Folklorike. Do të veçoj edhe një person i cili është shumë i dashur për Televizionin e Mitrovicës, jam Vllazri Duraku nga Lupçi, posaçërisht Balit Kadre, Kadri Durakut i dëshirojmë pra shërim të shpejtë. Është e di se është duke na shikuar, Balit Kadre, suksese pra në shërimin tënd, besoj se do të shihemi shumë shpejt. Do të falenderoj edhe sponsorin ton të sonte, është CP Electro, i cili na lecon për transmetimin e Rapsodisë Folklorike pra në valët e televizionit Mitrovicës. Të shohim. CP Electro Mitrovic punojnë instalime elektrike, ujë, nxemje qendrore. Nëse keni nevojë për ndonjë riparim në shtëpinë juaj rreth rrymës elektrike, ujit apo nxemjes qendrore, na kontaktoni në numrat tonë të telefonit, sepse ne jemi ata që punojmë me standardet të lata evropiane. CP Electro Mitrovic. Pra, falenderojmë edhe njëherë CP Electro. Përshëndetje, shkon edhe për Bajram Nurën nga Strelci, i cili është duke na shikuar. Edhe ai ishte desh me kon këtu në studio, po gripi e ka bot vetëm. Bajram, shërim të shpejt edhe për ty. Edhe tash është rada, do t'ja krisim kongës, e mas mirë ti këto din të bëjnë Hamdi Deku me grupin e ti këtu nga Istoku. Hajde ju lumë shingishtat. Shine.
dëgjuam edhe tri këngë të para të cilat u ekzekutuan këtu drejt për drejt nga studio radio dhe televizionit Mitrovica, të leshikus të ndëruar. Mos të haroj të përmendi se celulari 044 dhe 049-146-145 është i hapën vetëm për ju, për SMS-at e juj. Mos lypni këngë, se këngë këta din shumë mirë me kënduë, tamam profi kështu, që shdin istogalit me call, krejt. Apo jo, ande? Kur jemi tek istogalit, kërkoj nga regjia që ta fokuson kamerën tek harmonika, tek Liridon Haxhiaj. Ju mund të klikoni aty në YouTube edhe shtypeni emnin mbi emnin Liridon Haxhiaj, edhe sheni një me të vërtet një virtuoz të mirë me klaviatura, çka bën me sinta, kështu popullorçi. Edhe ju kisha preferuar me marr ndaj dorsëm, anaj kështu Alil, a munësh? Po, edhe është po ashtu me përcjelljet, kuptohet, ndidekajt me violin, edhe natyrisht i sufi, negji, milaimi, ka din edhe popullor që me kënu edhe kështu bajagi mirë. Vazhdojmë me porosina, me SMS-a, mund të shkruani edhe në Facebook, në Serfizullovu, pra është në Facebook, shkruani porosina, unë do t'ju lexoj, edhe natyrisht që ju përgëzoj, ju falenderoj për SMS-at dhe përshëndetjet. Doja hajdin me birin Enis Congo nga Marisi, po pra në ka dërguar një përshëndetje. Ali Sharagjia nga Voshtria, kemi një grup nga Deçani, pra një grup shokve nga Deçani, jemi duke shikuar, jeni shumë të shkëlqyer. Hajde Deçani, vazhdojmë tek Lulzim Dajaku nga Mitrovica, i përshëndet së në Basen Amdim me grup. Pra e kemi mandej SMS-in tjetër të radhës, Elmedi Brajshori i 4 vjetë, i përshëndet Musafir dhe të gjithë juve në studio. Vazhdojmë tek tjetëri SMS i cili në karitur nga Avdyli nga Mazgiti, në uron vitin e ri, falimderit Avdyli. Ne son të pak e kemi bo pak ma ndryshe emisionin, sepse dhe të këndojmë pak këngë ma të haresh me kuptohet se po na vjen viti i ri dhe sy shtash ma heret i shkolla me gëzim.
ndëgjuam edhe këngë tjera të cilat i kënduan ky grup nga Istogu, pra në krye me Hamdi Dekaj. Faleminderit, në të vërtet është mrekulli, mi më ndëgju zonë me ju. Shumë faleminderit. Do të shkojmë me SMS-a. Alirat Koceri nga Gërdovci i Podujevës, ju përshëndet juve Naser dhe Musafir të lutëm, pra lezo SMS-in. Okej, okay, Ali, faleminderit për SMS-in që dërgove. Kemi SMS-a tjerë, në kanë arritur non-stop. Mirëmbrëma Mitrovica, ju përshëndes grupi muzikor, pra Agimi, pra Surle dhe Tupana. Faleminderit Agim, përshëndetje edhe për ty. Vazhdojmë me përshëndetjet e tjerat që na kanë arritur. E kemi grupi Shairet, ju përshëndet Reshoti nga Lipjani. Ecim tek SMS-i tjetër i radhës, përshëndetje për Musafirët, na kënaqen na ka mundsi këngën e Arif Sinanit, thotë me Dia, me Dimunishi nga Drenasi. Vazhdojmë tek SMS-i tjetër i radhës. Kërkoj ndjesë sepse është dikush i papërgjeshëm që na bën zile telefonit. O kallën e krejt goja ju lumt, përshëndet Afrim Kajtazi prej Oshlani. Afrim, përshëndetje edhe për ty. Përshëndet Hamdi Dekajn, thotë edhe Isuf Gashin, në kënaqë të zemra jeni matë mirë djali i dajes Halil Sokolin nga zona e Lirë e Malisheves. Vazhdojmë tek SMS-i tjetër. Përshëndetje Tave Mitrovica, Kastrioti nga Prishtina, përshëndet grupin e të cilët janë me një rafal të fortë, po sa puna marë mos u lodhni. Grupin e Gazhëve. Vazhdojmë tek Mazlumi nga Boba i Box. Ju përshëndes emisionin dhe Musafirët na kënaqët, a bën me Knukongën e Ali Pasha e hap tefterin. Falem. Naser, jemi me Ipko, po nuk ka zë, regulojnë e ju lutim. Zoni prej neve shkon, une ju më duhe pa edhe modemin e Ipko, si cilit transmitohet prej studios tonë të televizionit, edhe është zoni duke shkuar. Pra, regulojnë ju atje, e keni problemin të receiveret e juve të Ipko, sa po të kujtjesit ku do që ti keni. Pra, kalojmë tek SMS-i tjetër i radhës, dhe na vjen nga duket se Podujeva ka problem me IPCO, po është çështje e operatorit atje. Vesel Raci nga PEA, ju përshëndes grupin më të mirë, po sigurisht Liridonin. E përshëndes pra Vesel Raci. Hafizi nga Slovia, ju përshëndes me shokun Ylberin. Kur e kena na renin me ardhë. Hafiz, mas emisionit ma bon një telefon dhe ta caktoj datën se kur mund është me ardhë në studin e televizionit e Mitrovicës. Pra, në pas orës 11, sante. Ju përshëndes ty Naser dhe Rapsodin të cilët janë në studin e televizionit e Mitrovicës dhe Rapsodet të cilët janë në studin e televizionit e Mitrovicës. Shkojmë pak tek Facebooku. Qka na thot Facebooku? Pra, kemi Lab Berisha, edhe njerë, Miftar Buqi, po ashtu nga ka dërguar, Ardian Nuraj, Mustaf Nuraj, Milajm Deliu, Hysen Avdyli, Muhammed Kuka, Hafir Plakici, mandej kemi Kushtrim Spahiu, Gjafer Kaleshi, Agim Boka, Shkelzen Mitrovica, përshëndetje këshia jem, Sabri Hajolli, Sabri përshëndetje edhe për ty, Ziadin Sopi dhe Valon Vali, pra. Edhe njerë një përshëndetje për Bajram Nurajn nga strelci e legendarë. Bajram, përshëndetje, pra. Hamdi, na i fjollë, do të bisedojmë pak? Të relaksohemi pak? Është kohë gjatë që merresh me muzikë, edhe ke për cilë shumë këngëtarë. Edhe ata ty, kuptohet. A mund është ma të tregu e ndë një mbres ma të veçant gjatë karierës të ndër si bohem i muzikës, kështu thjesht? Nëse, unë e përmendë e dhe ti,
kryetar për mikpritjen e bojarinë e ti. Po edhe rapsat që i ka pas Kosova, Kosova ka pas njerëz talenta, shumë për tynë ndoshta s'kan pas do një shkollë të kryme për kongën apo për pozicion, po më të vërtet ka qenë ndresa të matë të shumë po, që ka qenë Sali Bajrami, Dervishaqa, tjere, tjere, tash, ashtë është, Inak, po, për men. Por, pritja, mi pritja shqiptare, ato nuk më i mjaru kur, për shemull, noda shqiptare që jenë bo, ato pritje, ato sarohen. Kusht din ashtu veç shqiptari me pritje. E kështu, kështu kanë kalu, korat, po, mira, po. Edhe dhar zoti, kemi fitu shtetin, po. Edhe ma mirë treni tash, këra ta mën binarin e po, vetë, edhe po. Të vazhdan të po. Ti, pra, ti kujtoj edhe shiku se pos neve këtu në studio që anë ashini me kamera, jonë edhe musafirt në aton mra, pa që vjen është shukri plona, isa ku në miku joni, televizionit Mitrovicës, baki këtët në pultin e komandinit, mit në mix pultin, pra, kolekte minë në kodët cërnushës, naturisht edhe, pa është edhe maherët samiu me kamerë, cili është i pazavendësueshëm gjithdo të shtunde, pra, në këtu në studion e televizionit Mitrovicës. Ne vazhdojmë me rrjedhët e emisionit të tona, ju jereftoj të gjithë rapsodet, individet të cilë dojnë mu promovu e përmes valve të televizionit Mitrovicës e posaqërisht rapsodis folklorike, mos të hezitojnë të paraqiten se viti 2014, besa s'ka ardhë, pra realizojmë emisione, gjithë të shtune drejt për drejt, natyrisht edhe odat të cilat do t'i emitojmë përmes pra ekranet, përmes kamerave tona të televizionit Mitrovicës. Tash është ora në studion tonë, në kam betur ma pak se 20 minuta në derin përfundimin e këti emisionit. Qka këto mas mirë të din, Hamdi Dekaj me grupin e tina me thonë përmes violinës tina. Thank you.
bashkë me këta burra. Ka dalë dole, hap pas hapi, minuta mas minuta, sekonda pas sekondave, erdhë fundi i këtij emisionit. Po edhe fundi ka dalë dole edhe këtij viti 2013. Dhe në 2014 ne do të vazhdojmë edhe me tutje me rapsodin folklorike, zbashku me juve teleshikues të nderuar, zbashku me gjithë rapsodet, gjithë këngëtarë të cilët kanë dëshirë të vinë këtu në studion e televizionit Mitrovice, të promovojnë veten, që të këndojnë dhe të tregojnë se ne kemi vlera, shqiptarë kanë vlera të mëdha, duke performuar muzikën folklorike këtu në studion e televizionit Mitrovice. Arsimin nga Vushtria, përshëndet Arsim Hamdi Dekun me shok, po ashtu edhe juve në sër faleminderit. Arsim, e kom, sot Arsimi e kom shok Hamdiun. E kemi, shkojmë edhe disa SMS-a shpejt, dhe do të bisedojmë pak me këta burra këtu në odhen tonë, ama shumë pak. Edhe Fadel Ademi nga Vushtria ju përshëndet shumë. Në SMS-at e fundit pra që do t'i lexoj. Mazlumi nga Baba i Box i përshëndes emisionin dhe Musavet na kënaqët. Faleminderit. Ju përshëndet Ismail Rrezhana nga me tet vëllezërit e nën nipa e dy djem Knofshi gjithmonë me të vërtet kokën Shahira. Përshëndes shokun tim ju përshëndet Alban Krasniqi nga Smallusha. Faleminderit, vazhdojmë tek përshëndetja e Kuina Armiri nga Labioni, i përshëndet rapsodet në knast me këngë të mira të cilat unë dëgjuan dhe u transmituan për mes valve të televizionit Mitrovices. Do të bisedoj pak minuta me Hamdi Dekën. Hamdi, para se të përfundojmë emisionin, unë të kisha falendërue për pjesëmarrjen këtu në studion e televizionit Mitrovices, sepse ishte veçanti që ju ta përmbyllni vitin 2013 edhe rapsodin folklorike. Faleminderit shumë, faleminderit që ke gjithë kohë, nuk ka largë istogo, po të ka munu pak, po ishala munon edhe ti mu e në jere, nuk ka problem. Po ashtu edhe Milajm Lapi, faleminderit. Jesuf, Liridan, faleminderit. Ne që faleminderit dhe të juve. Po, ako nëj urim për gjithë adhurust e folklorit, gjithë adhurust e tu, po sa qëresht, se ka shumë se ki një veçanti të interpretimit të këngëve. Është një veçanti, është një relax, kur të shikon njëri dhe të ndëgjon njëri, me të vërtet relaxohet kur e ka mas kesi dhe mas shtiri. Jusuf, hajde të zak. Unë në ndjeshtë të mi përshëndet në emën tim personal, pa dalim, që shqiptarë ka janë qiptasë në Shqipë, dhe vëraj i vitin e ligjim e ka të mëjë, qësë të mija njërë, njërë më isët më të mija të tjerë, zotin bashkuarë të vonë. Të shala, vazhë zotin. Deshta t'ju përkujtoj të teleshikues të nderuar se të gjitha emisionit e rapsodis folklorike mund t'i shikoni në YouTube, pra, aty vetëm klikoni, shkruani Rapsodia Folklorike, viz emnin apo grupin e këngëtarit të cili dëshironi të shihni. Jon shumë emisione, çdo ditë jemi duke futur, po emisione në YouTube, kemi pas probleme me serverin, derisa nuk është deblokue, pra para dy dite është deblokue, kemi marrë konfirmimin, sepse Rapsodia Folklorike është edhe faqja, kanali Rapsodisë Folklorike në YouTube, është edhe faqe zyrtare, pra është licencu me të them kështu me fjallë thjeshta, pra ato mund të shikoni gjitha emisionet. Çdo ditë jemi duke futur emisionet në atë web faqe, keni durim, nga dalë dalë e shkon sepse rrjeti në Kosovë i internetit është pak i nga dalëshëm, nuk janë
nuk ka çështje jone problematike, po çështu janë rrethonat në Kosovë. Unë nga zemra të gjithë juve teleshikues të nderuar, anë mban ku e shikoni kanalin televiziv të Radio Televizionit Mitrovicës. Rapsodin folklorike, ju uroj gjithë mirat në jetë në vitin e ri 2014, ju dëshiroj fat, lumturi dhe më të mirat dëshirat të ju realizohen. Ju përshëndes dhe miru pafshim në 2014. Gëzuar!